Delta jetë përtej një ndeshje futbolli. E përsëri është sporti që prinë në thyrën e barierave aty ku nuk mundet politika. Gazeta kryesore sportive Marka ka zbuluar se ndeshja në mes të Spanjës dhe Kosovës në futboll ka gjasë të zhvillohet brenda shtetit të tyre që do të ishte hera e parë. Si pasaj, Këshilli I Lartë për Sport, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Federata e Futbollit të këtij shteti pritet që shpejt ta lejojë ndeshjen me kombëtaren e një vendi që nuk e njohin me 31 mars. Ndonë se zyrtare nuk ka asgjë në FFK, kryetari I saj pranon se ka lëvizje. E kam si info që ata janë tuaj po, ashtu të paktën janë shpreh Federata Spanjolle dhe shtetit që me po një vend ku ka më pak Covid. Për te pengesave politike në mes të dy shteteve, Ademi e pranon se me homologët spanjoll ka raportet të mira. Në UEFA është një frym këtë tjetër funksionale, që nuk e shohim shumë politike, edhe pse ndërdije gjithkush e ka politikën dhe I ka sankcionet politike, por gjithsesi ne në mes veti mundohemi që gjithsesi në çdo formë të kryjmë punë njëri tjetrit në aspektin e futbollit, gjithmonë po flasim. E kjo ndeshje dhe një pjesë e kampionatit të Superligës ka gjasë ta gjej Kosovën me sistemin e instaluar të varit. Ndoshta mas 4-5 zirove të garave mund të jetë një ndeshje që do të monitorohet me var, apo një gjiro që do të monitorohet me var. Do të filloj dhe me thonë, ndoshta me thonë ka pjesa e fundit e kësaj sezone, pjesa e dytë e kësaj sezone. Por si është e mundur një gjë e tillë, kur në vend një pjesë e madhe stadiumeve nuk I plotësojnë kriteret? Mjetet lëvizjes domethënë do të jenë ku e ka të instaluar varrin dhe ai mjet do të shkon nëpër të gjitha ato stadione të cilat nuk e mundsojnë të jenë statik. Dhe normalisht ato na duhen kur të jemi me mjet lëvizjes, na duhet vetëm kabli I cili e çon deri te monitori. Ndryshe ndesha në mes të Spanjës dhe Kosovës për kualifikimet e botrorit zhvillohet me 31 mars, ndërsa mbetet të saktohet stadiumi. Faktor kryesor në vendimin që takimi të zhvillohet në Spanjë ishte pjesëmarrja e Kosovës në kampionatin botëror të handbollit për junior në këtë shtet, si dhe takimi I futsalit në Ligën e Kampionëve në mes të Barcelonës dhe Prishtinës.